Simon, të përshëndes, si paraqitet ky interes nga ana e qytetarëve për të përfituar nga programi mbështetës i qeverisë për paketën e maleve dhe cila është zona që ka më së shumti interes? Atëherë, siç e thatë edhe ju, janë 200 aplikime Kassandra në Bashkinë e Vau-të-Des që kanë shfaqur, pra janë rreth 200 qytetarë të ndryshëm, bizneset të cilët kanë shfaqur interes për të investuar në kuadër të paketës së maleve, një projekt i qeverisë shqiptare i cili bën të mundur edhe investimet në zonat të ndryshme. Zonat më të preferuara kryesisht janë zonat në Luginën e Drinit, duke qenë se zona Vau-të-Des është bashkia e cila ka liçenin e Vau-të-Des, liçenin e Komanit, një pjesë liçenit Komanit dhe është kthyer në një atraksion turistik pavarësisht se pjesa ku reklamohet lumi i Shalës ose zona që njihet ndryshe tek Blini i takon si territor bashkisë së Shkodrës, por që udhëtimi bëhet përmes Luginës së lumit Drin dhe është një zonë mjaft atraktive, prandaj interesi është shumë i lartë. Edhe ka interes edhe në zonat tjera cilat përfshin si zonën e Bushatit, fshatrat e Bushatit, apo njësitë administrative të Bushatit, fshatrin Barbullush, Nënshat, Hajmel, pra të cilat përfshin në këtë paket. Për më tepër, ka dhënë edhe sqarimet e saj edhe drejtoresha juridike e Bashkisë së Shkodrës, Ermelinda Dedaj. Bashkia Vau-Deos ka hapur aplikimet për paketën e maleve. Të gjithë ftojmë gjithë qytetarët dhe subjektet e interesuara që të bëjnë aplikimin përmes portalit e-Albania. Janë vënë në dispozicion nga ana e bashkisë zyrat e shërbimit, të cilët do të asistojnë qytetarët edhe për përgatitjen e dokumentacionit të aplikimit, por njëkohësisht edhe për hedhjen e aplikimit online në portalin e e-Albanias. Lidhur me dokumentacionin shoqërues që duhet ketë kërkesa, mundeni të konsultoheni me faqen zyrtare të Bashkisë Vau-Deos, ku është udhëzimi bashkë me dokumentacionin që do t'i bashkëngjitet kërkesës, por njëkohësisht ne jemi në dispozicion për t'i asistuar qytetarët edhe pranë bashkisë gjatë gjithë orarit zyrtar, lidhur me çdo paqartësi që ato kanë. Atëherë, në hapjen e aplikimeve për paketën e maleve janë shfaqur rreth 200 shprehje interesit, kryesisht në zonën e Luginës së Drinit, por edhe në zona të tjera lidhur me zhvillimin bujqësor dhe agropilltari. Bëjmë edhe një thirrje të fundit për gjithë qytetarët dhe subjektet e interesuara që të vijojnë lidhur me aplikimet përfundimtare të cilat do shërtohen nga ana jonë për të gjithë poseduesit faktik të këtyre pronave. Mirë, Simon, ndoqim kështu dhe intervistën që ke kryer me drejtoreshën e drejtorisë ligjore dhe aseteve në Shkodër. Faleminderit edhe për këtë raportim të drejtë për drejtë.